Zgjedhjet e jashtëzakonshme që do të mbahen më 14 shkurt kanë bërë që të nisë mobilizimi i strukturave partijake dhe mbajtja të bimeve me simpatizantë të partive politike në vend. Një gjë të tillë po e bën edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj, ku kandidatët për deputet nga kjo parti tashmë i kanë nisur takimet me qytetarë. Po, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe kanë Ferizaj ka filluar përgatitjet para zgjedhore, kështu duke formuar shtolbin qendror dhe në shtolbët tjera në përfshotrat e komunës së Ferizajt, dhe ne po besojmë që lista jonë kandiduese, sidomos në qytetin e Ferizajt, a këtë kanë Ferizaj, e kemi një listë përfaqësuese të prirë nga kryetori i Degës Zotër Gjavit Zariqi, i cili për opinionin publik edhe është i njohur, një njerë që ka kontribuar shumë në çështjen kombëtare, rrjedh nga një familje dhëtore, i cili që besoj që edhe qytetarët e njohin më shumë dhe besoj që do të jetë triumfues. Përsa kandidata tjetër rrjedh nga Forumi i Rinisë, ajo është Rezefota Azemi, një vojzë e re me perspektivë, një vojzë që u kthye nga mërgimi për kontribuar në për vendin e saj. Dhe kandidatin të tjetër e kemi Ismet Shamullën, i cili është një biznesmen i njohur, ka hapur vende të reja të punës, sidomos në sektorin e ndërtimtarisë. Dhe po besoj me bashkëveprimin e këtyre tre figurave do të kemi edhe rezultatin e kënaqshëm. Takime me struktura është duke mbajtur edhe Nisma Socialdemokrate në Ferizaj. Të gjitha strukturat e Nisma Socialdemokrate në Ferizaj janë goti dhe funksionojnë në koordinim me shtobin e përgjithshëm. Të gjitha shtobet e ndjekve janë goti. Nisma Socialdemokrate në Ferizaj garon me 5 kandidatë, duke filluar prej kryetorit Degës zotni Besnik Berisha, sekretorit zotni Bajram Tahiri, antarëve të kryesisë Agnesa Heredini, asambleistit Gjafer Berisha, po ashtu edhe antarit tjetër të kryesisë Nehat Ademi. Të gjithë janë profesional në lëmijët e tyre dhe të gjithë gëzojnë një respekt në qytetin tonë. Nisma do të jetë befasi me 14 shkurt. Veç këta mund ta them. Embrëm KQZ-ja nuk certifikoi listat e këtyre dy partive. Gavazi e Tahiri thonë se tashmë këto subjekte kanë bërë ankesa në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe do të shikojnë se çfarë do të ndodhë më pas. Por realisht Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, do më thonë, nuk ka marrë certifikimin nga KQZ-ja. Mirë për ne si subjekt politik kemi vazhduar me shkollët e ankimimi duke bërë ankesë në PZP, dhe ne besojmë se Gjykata Supreme do të vendosë për ankimimi tonë dhe lista jonë do të jetë garuese. Mirë për shkak të dy personave, tre personave, sa që nuk mund të prolongohet të tjera. Ajde është e qartë që është një interes edhe një tendencë që zëri i vërtet i Nismës në kuvendë dhe i lerave të UÇK-s të mungoj aty. Të gjitha vendimet e mëhershme të cilat janë bërë nga zyra certifikimeve, janë miratuar nga antarët e KQZ-s, mirë po mbrëm e bom që është shpërfil tashmë një vendim i zyrës për certifikim, në këtë rast që nuk është certifikuar Nisma Socialdemokrate. Në mesin e kandidatëve që kanë probleme me ligjen, është edhe kryetari i Degës Nisma Socialdemokrate në Ferizaj, Besnik Berisha, i cili është edhe kandidat për deputet nga ky subjekt. Kryetari i Degës këtu në Ferizaj Nisma Socialdemokrate për shkak të një vendimit gjyqësor me të cilën ka thirrë në zbulimin e fshehtësisë zyrtare ku në një televizion ka denoncuar një vepër, një korrupsion që ka ndodhur, në vend se të adresohet ajo tek persona që kanë kryer këto, zotni Besnik Berisha është dënuar me 6 muaj burgim me kusht, gjë që ka ndodhur në vitin e 2018 dhe për pak muaj nuk ka arrit tash që të përmbush kushtin si pas ligjit të ri të cilët e ka aprovu për zgjedhjet e parakoshme tash në vitin 2021. Nga komuna e Ferizajt janë gjithsej 30 kandidat nga të gjitha subjektet politike që pretendojnë të ulen në ulset e parlamentit të Kosovës.